Shkova me bo testin, ne? Po? Ama këtu në Me të ra përshkën ma që këni se kë këgja përdh e ta shkyn bluzë. Që ta për të mënën. Shkova me bo testin për një me edhe testet ishin prej. Këtu në herë janë ko me guj, me guj, me i herë jepsha. Po? Tash e kishin bo testin me hun, me hi, me hun, me Ti me hun ja dënë, se gjithë kun ishte hun. E. Po, për me hun, këm në unë s'ka. Tash asë E, dy herë e bona testin. Dy herë. O, për një pikë s'mujsha me dol pozitiv. Për një këll, për një Gjithë ma prishke një këll. Një këll, pasha zoti, pa veç me tretën, e vërtetën e dha, e dha në shtetit. E të marrë, e të marrë që të As qenë nuk privat. kopjova, as nuk qyë, po krejt të natën kom su e me tretën e dhash dëla pozitiv. Unë pozitiv, unë edhe çudita, unë edhe çudita, pasha çudit. A apo mbro kam mira, unë edhe çudita qysh e dha. Falni, unë falni, çudita, falni. Qysh e dha, Falni, qysh e dha, çudita se veç pak, qysh e dha, çudita në shtet, pa disa tash, a ka kopjua kam çudita, disa ne, e të çova privat. Të dha dha aty pozitiv se familjarisht ajo negativ, edhe gjakun ke ka zero negativ. Eh. Mirë, a u vetë izolu të Po mandej ju? kush? Po. Ju ju Po. ju vet izolu Pa. 14 ditë. Jo se 14. ju vet izolu vet, Pa. po e kena izolu shtëpinë. Shpinë. Plus e kena shti edhe në zemin me Pa, qatë harsh. pa, E kena ena për Pa, shpi.